përshëndetje të gjithëve të dashur miq Vision Plus. Ja ku erdhi dita e marrë, dita që na bashkon me spektaklin Këngë Moj. Në fakt janë të shumë dashamirëse të spektaklit ton, jo vetëm brenda kufive, por anë mban botës, dhe është kënga e bukur shqiptare që na bën bash duke kënduar, kërcyer dhe duke u argëtuar. Sonte pa diskutim kemi një tjetër mbrëmje me një tjetër tematikë të muzikës shqiptare, të tjerë artistë, por vetëm mund orkestra jonë e mrekullueshme në fakt nuk ndryshojmë. Përshëndetje orkestra e mrekullueshme drejtuar nga Altin Llakaj. Mirë, në cilën tref do të qëndrojmë sonte? Përsëri me këngën e Shqipërisë mesme, por këtë herë jemi në Durrës, Kavaj. Ky është udhëtimi ynë muzikor në këtë mbrëmje dhe më njëherë do të ftojmë artistët e kësaj nate. Me shumë duart rokitje, Irma Libohova. Mustafa Meja. Enke Leida Arifi. Amar Dargaxhiu. Juliana Pasha. Elita Reci. Ja, të ndihmojmë dhe Elitën. Ja. Mirë se erdhët, mirë se erdhët. Mirë mbrëma. Okej, më duhet ta them që jeni bërë shumë bukur dhe pa diskutim është një atmosferë mrekullueshme në momentin që unë thrisja e emrat tuaj dhe publiku që bëu riste, do të thënë kemi një natë me super artista. Vërtet shumë kënaqësi sonte. Mirë. Por natën e sotme do t'a çel një artist me një zë të bukur, një tenor që i jep nur jo vetëm skenës operas, por në çdo skenë që ai këndon. Do t'a fillojmë me një kolazh me këngët më të njohura të kësaj treve. Zonja dhe zotrin Kastrio Tusha. Skena për ty. Thank you.
Kohë gjatë në fakt, që nga sezoni i dytë i këngëmoj që nuk kemi parë. Si ka qenë kjo kohë për ty? Periudh pak e stresuar për i Covidit, por me thënë të drejtën, angazhimet kanë qenë. Më vjen mirë. Brenda rregullave. Më vjen mirë. Si ndihesh që je sonte këtu pas kaq shumë kohësh? E shijove? Mezi e kemi pritur. Ma mirë më dia. Spektakël që vi me shumë kënaqësi. Mbohet shumë qefi. Mirë, të ftoj të reatorë, sepse do të vish pak më vonë në sken. Ndërkohë vazhdojmë me artistën e radhës. Faleminderit, Kastrio Tusha. Do të vi tani në skenën e spektaklit të këndëmoj një artiste që ne njohim si një përfaqësuese dhe interpretuese të muzikës çame, sepse çamëria është origjina e saj në fakt, por nuk duhet harrojmë që është një gocë dursake, pra e lindur dhe e rritur në Durrës. Me shumë dorë tërkitje, Enkeleda Arifi. Kënë në gjeli marit
super atmosferë. Tu në këngëmoj. Dua një duar trokitje shumë, faleminderit shumë Enkeleda. Seriozisht, ke dhënë një super atmosferë. Dua një duar trokitje shumë të madhe për trupën, për valltarët me koreograf Arjan Plakun. Kur je Arjan? Arjan është këtu. Bravo. Pushi. Sinqerisht është një kënaqësi e veçantë në fakt kur në skenë u ngjitën të gjithë valltarët me kostumin e folklorik. Është shumë pjesë e bukur. Patjetër duar trokitje shumë e madhe shkon edhe për ata, orkestrën më të mirë në vend. Nuk e di, ishte një simbioz perfekte edhe bashkë me publikun, cilët të quan të gjithë në këmbë. Mu duk si mbyllje, po sa po kemi filluar. Në fakt, shu që kemi ende momente tjera shumë bukura. Enkeleda, gocë çame, ke lindur në Durrës. Po në fakt, jetën e ke lidhur me Gjilanin. Tani kur të pyesi nga je, kush të vjen e para në mend? Bëj një përmbledhje? Bëje. Atëherë, jam çame, që kam lindur në Kavaj, fëmirin e kam kaluar në Rogozhin, pjesën tjetër të jetës në Durrës, jam mbes Elbasani, dhe jetoj në Gjilan. Doni më për Belulin? Lumë si ti. Do me thënë, ke shumë për të treguar një jetë. Po, vërtet kam shumë, por që të them të drejtën, u riktheva sërish në këtë skenë, ndihem jashtëzakonisht mirë, me çuna të orkestrës që dua një duar trokitje jashtëzakonisht madhe. Çuna dhe gocat e Arianit, për ty dhe për gjithë stafin e këngëmoj, dhe një përthje shumë e madhe për teleshikuesit, pashu dhe për kolegët e mi që i dua shumë. Ishte shumë nëjësit. Mos mendoni që nuk ju thash që ju dua dhe juve. Të gjithë na dojnë Enkeleda dhe ne të duam shumë, faleminderit që ishe pjesë e këngëmoj sot. Faleminderit. E përcjellim me shumë duar trokitje, Enkeleda Rifi. Dhe me këtë atmosferë mrekullueshme do të shkojmë në pak minuta publicitet për ata cilët mundsojnë realizimin e këngëmoj. Kthehemi shumë shpejt. Jemi rikthyer sërish dashur miq në këngëmoj për t'ju dhuruar sërish shumë muzikë mirë dhe shumë atmosferë dhe kush më mirë se Juliana Pasha mund ta bëj këtë gjë. E cila ndodhet me mua në skenë, do të këndosh një kolazh të kësaj treve. Po, kam përzgjedhur tre këngë, le të themi, e para quhet Kur ke qenë një herë re, e dyta Tek çesmja e kishës, ose Ke çesmja e sharrës që është më e saktë, edhe e treta që nke veshur me të bardha, me të kuqe, si të duash ti. Si të duash, edhe me blu. Mirë, janë nga këngët më të njohura në fakt të kësaj treve, dhe unë shpresoj dhe me zi po pres që të ndizet atmosfera këtu në këngëmoj. Faleminderit, edhe unë gjithashtu. Juliana Pasha. Come on, come on.
se. Shares,
këtu nga Juliana Pasha. Faleminderit Juli. Do më lejosh ta bëj një falënderim për patjetër. Ansamblin Arian Plaku është e dyta herë që më shoqërojnë në këtë skenë dhe jam vërtet e lumtur dhe ndihem shumë familjare me ta. Janë të mrekullueshëm vërtet. A u kënaqët? Ju thash që ka super atmosferë sonte. Faleminderit shumë. Faleminderit. E përsjellim Julin me shumë duar trokitje. Jeni, nuk e dijeni shumë të mirë. Një duar trokitje vetëm për grupin e Arian Plakut, grupin e Valtarve. Faleminderit. Dhe do të mbajmë sërish të ndezur atmosferën, sepse artisti që do të ftojmë tani vjen nga qyteti Elbasanit, që një si djepi i këngës së Shqipërisë mesme, është një nga zërat më të spikatur dhe këngëtarët më autentik të këngës së Shqipërisë mesme. Me shumë duar trokitje, Mustafa Meja. Mirë mbrëma. Mirë se vjen, fat. Mbrëma të gjithëve, faleminderit për pritjen. Mirë mbrëma dhe orkestra fantastike me Altinin kry. Si ndiheshi sot këtu? Shumë mirë. Është hera parë, në fakt. Spektakli këngëmoj, duhet të thosh vetëm një fjalë, ja vlen ta shkrepsh. Është e vërtet. Mirë, Mustafa, çfarë do të këndojmë sot për publikun? Nga treva e Durrësit. Cilat këngë? Vi nga deti tallas tallas. Oh, e preferuara ime. Me një kthesë pasaj Allegro, Te ura Shijakut. Pra nga Durrësit do të shkojmë Shijak. Po, një qarkë. Një qarkë, një qarkë. Skena vetëm për ty. Mustafa Meja. Faleminderit. Faleminderit. Thank you.
Faleminderit shumë publikut. Si u ndjeve? Mirë, mirë shumë. Atmosferën. Atmosferë, vërtet. Mirë, ne do të shkojmë pak publicitet, duhet marrim një hapësirë për ata cilët bëjnë të mundur realizimin e këngëmoj dhe do të kthehemi shumë shpejt. Rikthehemi si gjithmonë me spektaklin Këngëmoj këtu në Vision Plus. Sonte jemi në natën e këngës së Shqipërisë së Mesme, Durrës Kavaj. Jemi munduar në fakt të kufizohemi brenda një treve sepse repertori i Shqipërisë së Mesme është aq i tejskajshëm sa ne të tëra nuk do të na mjaftonin për ta ezauruar. E kemi theksuar edhe më parë që Elbasan, Tiranë, Kruaj, madje edhe Prizren, Gjakovë dhe Dibër. Kënga e këtyre trevave është gati një unitet kulturor artistik. Të gjitha këto qytete ndonse jo kufitare me njëri tjetrin, zhvilluan një nga stilet më interesante të muzikës shqiptare. Dhe unë jam këtu me një artiste nga Struga, e cila në repertorin e saj ka shumë për zemër këngët e Shqipërisë mesme. Elita Reçi! Elita në fakt vjen për herë të parë në Këngëmoj, besoj që ke emocione sot. Mirëmbrëma Klea, mirëmbrëma të gjithë televizionistëve që na ndjekin dhe spektatorëve në sallë. Natyrisht që kam emocione. Na ke ndjekur vazhdimisht? Po, ju kam ndjekur vazhdimisht edhe vërtet jeni të mrekullueshëm. Do thotë tani e kam rastin që t'ua them në sy. Faleminderit. Si ti një prezantuese mrekullueshme, organizatore dhe mos flasim pastaj për orkestrën që vërtet janë të mrekullueshëm. Ju ata janë në prova. Faleminderit shumë. Mezi presë të dëgjojmë. Elita Reçi. Faleminderit. Oh,
faqe nëse plasa. Faleminderit shumë. Zbresë edhe unë bashkë me ju. U kënaqa vërtet. U kënaqët ju? Ajo thashë është një super mbrëmje sot. Do të ecim në fakt, do të ecim repertorin kaq të veçantë të kësaj nate. Por përpara se të ftojmë një div të këngës tonë, do doja të qëndroja tek emrat e shumë që kanë kontribuar në ruajtjen dhe transmetimin e këtyre vlerave në vite. Duke filluar nga grupi i burrave të Kavajës tek Bit Rexha, nga Shazi e Dollaku tek Qemal Kërtusha që para pak kohë festoi dhe 90 vjetorin. Edhe 100. Me kamerën e spektaklit Këngëmoj ne ishim në qytetin e Durrësit për t'i uruar ditëlindjen këtij mjeshtri të këngës. E ndjekim bashkë këtë më herë. Thank you.
kam deri sot të kem pranë meje një artist të mirë njohur, zotin Gjemal Kërtusha, i cili është artist i plejadës së vjetër të këngës shqiptare. Zoti Gjemal, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhë. Ju jeni edukuar me këngë të trevave si Kavajat, Dursit, të Shijakut. Sa ka shërbyer kjo në karrierën tuaj në tër vite dhe si ka ndikuar në ruajtjen e identitetit kombëtar? Eksperienca filloi që në 46 në Pallatin e Kulturës të qytetit Dursit me profesor Pjetër Dungun, me Enver Banën, se cili kishte edhe kompozuarin ne në Durrës shumë pak këngëna. Dursakët, njëve përqenë muzikën, e përqenë muzikën, po ma shumë e kanë pru se sa e kanë qu, në shkuptim kjo pru. Ne atje e kërkoshim kangën popullore, në Kavajë dhe në Shijak, ishte kangë bukëra. Ja për shumë ishte i kangë që e kënote një kangëtare nga Kavajë, Lam Qorri që është. Munë aty ke 7 zymyllet. Muna ty jo ke 7 zymyllat kuka, no ishin në të 7 bylbylat, amon, amone, amone. Ne këshu jena furnizu, Tursi është furnizu më tepër nga Kavajë dhe nga Shijaku, për kangë që kanë. Për shemë, ishte një kangë që kishte titullin që nga Dursi dhe në Shijak. Që nga Durrës i dërë në Shijake, qojmë fitnetin si një tak, ka pom qoni jamon, mu që qaren jamon, në aslahonet shkodrës o myllë me bravë. Mendoj se këto këngë kanë shërbyer në zhvillimin tuaj artistik, sepse je rritur me këngë të tilla popullore. Kam shku me ansamblin e Ushtris, dikur, një nga ansamblet më të bukur e bat mira që kishte veni jonë. Dy ansamblet ishin ansambli Ushtris dhe ansambli popullor. Në këta dy grupe kishte këtarë shumë të mirë, kishte këtarë të kalibrit. Aty filloj ajo, si të ushë, baza, taman me baza për të mësu sa më tepër kangën tonë popullore. Kena pashku pasaj me brigada kulturore në përfshatra, në përqytetet ndryshme, për të zgjedh e ose për të gjithë kangë. E mes tyne unë për të gjithë një që më shkonde si za, ka qenë kapitan o djali ri. Kapitan o djali ri, e mërë dërbitë dhe shiko. Ja, amone. Po në ditët e sotme, qëfar duhet bërë më shumë që të ruajmë këto tradita edhe këto këngë të vjetra? Do bërë kjo për shumë që këtyre djemve që mësën këto këngë të muzikës letë, se i thohet, pa shifi herë edhe këte këngë populore. Mas shkon të mund shumë kanë zirë me thanë të rritën. Duhet nga të mund këngëtarët e ri, që edhe nuk dinë, edhe nuk i njojnë, edhe s'ka ku shimëson. Kena shumë të lirë shumë, po atëherë ne kishëm i Pallat Kulture, ku i mësojët dhe i mësoheshin këto kangë. Kanga popullore mësoheshe, kanga e muzikës letë mësoheshe. Jo me imponim, se i lëbëtë zbëllët muzika me imponim, por ama duhet në zhiti shikë, edhe aji që duhet të knoj kangën, duhet ta nxisim i shikat e se nuk i përqenjë ma këtë në tërive. Këtë në tërive të shi i përqenjë tjetër sistem mënyre të kënumi, e tjetër kanë këtë kënumi. Mirë është dhe më thonë që edhe në përmjet jush, edhe në përmjet këngëtarve që i kemi në neja koma që i kënojnë, duhet bo sa më tepër reklam edhe sa më tepër duhet në kënumi që i mështë harrohen, se kanë fillu me u harru disa janë. Dhe do të vazhdojmë sërish programin tonë, kolazhi që do të ndjekim tani,
do të vijë nga kush tjetër veç se ikona e muzikës shqiptare, Irma Libohova. Mirë mbrëma, Irma. Mirë mbrëma. Mirë se vjen. Mirë se u gjeta. Kopa u parë, na ka marrë malli. Po, mirë. Faleminderit. Çfarë këngësh do të këndojmë sot? Unë do këndoj një potpuri që është kënduar shumë vite përpara dhe do ta risjell ashtu siç është, me një shtesë të vockël në fund. Okej, që do shoqërohesh patjetër nga grupi valltarëve të Arjan Plaku. Besoj që ishte një lajm i bukur dhe gëzim për mua që jo vetëm grupi i valleve, por dhe publiku, domethënë do të jetë prezant në Edhe unë, Irma, edhe unë do jem prezente. Ha, do me thënë, do ka munguar dhe ty, o? Okay. Shumë. Skena për Irma Libohovën. Faleminderit. Si ulli, e nuk të duhet.
edhe për orkestrën tonë. Dhe tani do të shkojmë tek hapësira e fundit për ata që mundsojnë këngë moj këtu në Vision Plus. Dashur miq, jemi rikthyer sërish këtu në Këngëmoj në spektaklin më të dashur dhe më të ndjekur për të gjithë shqiptarët. Jam këtu sërish me Kastrio Tushën sepse sigurisht nuk mund ta linim të na ikte kaq shkollaj nga skena, pa kënduar dhe një tjetër këngë që është një nga këngët më të njohura dhe më të bukura të kësaj treve, me titull Bubullim ke shkam i kavajës. Skena është vetëm për ty. Kastrio Tusha. Origjina nga Kavaja, kush më mirë se ajo në fakt i ka për natyrë dhe për shpirt këngët e kësaj treve. Edhe këtë herë e ka mirëpritur ftesën tonë për të qenë pjesë e kësaj nate dhe s'ka vonuar që me avionin më të parë të niset për të qenë këtu me ne nga Amerika. Zonja zotrin Amar Darkaxhiu. Mirëmbrëma Amarda. Mirë se vjen. Mirë se vjen. Ka qenë rrugë gjatë. Ishte shumë rrugë gjatë. Po ka përshtypje me zi ke pritur të mbërrish që të ngjitesh në skenën e Këngëmoj. Me zi kam pritur dhe jam shumë e lumtur që jam për të dytën herë në skenën e Këngëmoj.
Si e ke pritur feedbackun e... Feedbackun e pjesëmarrjes tënde të parë, si e ke mirë pritur? Me thënë drejtën, komentet e mira kanë qënë të shumëta. Ishte hera parë për mua, isha pjesë në Këngëmoj. Dhe feedbacku ka qenë shumë, audienca ka qenë shumë e madhe. Sidomos në shtetin Amerikan, ndiqet shumë, ka shumë audiencë për spektaklin Këngëmoj. I përshëndes të gjithë. Përshëndesim të gjithë publiku shqiptar që na ndjek nga Amerika. Posaçërisht, por edhe publiku që na ndjek nga gjithë bota, patjetër. Dhe jam shumë e lumtur që përfaqësoj në një farë mënyrë Amerikën, sepse atje jetoj tani. Patjetër. Çfarë do të ndejmë sot? Me thënë drejtën, nuk kam një nostalgji, sepse kur kam qenë e vogël, e kam filluar karrierën time me kolazhet që këndonte Parashevi Simaku. E përshëndes, nëse na sheh. E përshëndes nga ekrani. Dhe është një nostalgji, edhe pse jo, mos t'i këndoj ikonës e muzikës popullore. Okej. Okay. Amar Dragaxhiu. Mirëmëngjes. Nomi qyçe
Me koreograf Arjan Plakun, faleminderit gjithë, faleminderit publiku. Të nderuar miqë, me këtë kolazh këngë është Shqipërisë mesme, mbyllet dhe kjo natë këngëmoj. Ne do të vijojmë udhtimin tonë si çdo të marrë, që takimi juni ardhshëm vijon javën e ardhshme këtu në Vision Plus, ora 21. Një duartërokitje shumë të madhe për orkestrën e këngëmoj me Kryealtin Llakaj. Nuk ju harroj në botë. Faleminderit gjithëve që na keni ndjekur, faleminderit. Natën e mirë.